Kavalicenca e ushtrisë në Durrës kthehet në karantinë për koronavirusin, trajtojnë 800 mjek dhe infermier, por deri tani asnjë i prekur. Ndryshimet në kodin rregor shpërsojnë masat për shkeljen e rregullit të qarkullimit, shumëfishohen gjobat për alkoolin dhe celularin. Aleatët e Partisë Demokratike mbështesin thirrjen e Metës për protestën e 2 marsit, presidenti ka të drejtë, Rama i ka kapur të gjitha pushtetet. Rikthehet moti i keq në Shqipëri, stuhia detare krijon incidente me tragjedet në porte, disa qytete mbulohen nga breshri dhe rreshjet e dëborës. Të nderuar zonja dhe zotëri, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shtëpia e pushimit e Ministrisë së Mbrojtjes në Durrës, e njohur ndryshe si Kavalicenca, do të jetë karantinë për rastet e koronavirusit. Gjatë mbledhjes së Komitetit të Sigurisë, kryeministri Rama deklaroi se janë trajnuar 800 mjek dhe infermier për këtë sëmundje. Deri më tani janë kontrolluar mijëra persona, por asnjë nga rastet e dyshuara nuk ka rezultuar pozitiv. Vendi i cili do të shërbejë për karantinë në rast të konfirmimit të prekurve me koronavirus do të jetë shtëpia e pushimit në Durrës, institucion në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Në asnjë pikë të globit nuk ekziston që karantinat të ndërtohen nëpër male, nëpër pyje apo në fasilitete larg zonave të banuara. Në rastin e parë të vendosjes karantinës ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike me OBSH-n, është konstatuar përmbushja të gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plot për të gjithë. Në mbledhjen e Komitetit të Sigurisë, kreu i qeverisë bëri të ditur se janë trajnuar 800 infermier dhe mjek. Në dispozicion të tyre është vënë gjithë stoku i mjeteve mbrojtëse dhe barnave për të luftuar koronavirusin. Në një situatë ku frika e mbërritjes së COVID-19 është e pranishme, Edi Rama akuzoi mediat për shpërndarje të lajmeve të rreme. Për të prodhuar alarme të vazhdueshme në funksion interesash mizerabël politike apo mediatike. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu sigurua të theksonte se Shqipëria është e përgatitur për çdo skenar të përhapjes së virusit. Me konfirmimin e rastit të parë, ne vëmë në dispozicion strukturën në QSUT, spitalin infektiv, me një kapacitet 80 shtretërish dhe me një forcë pra të punojësve të shëndetësisë 109 mjek infermier dhe transformimin e këtij spitali nëse do të kalonim në skenarin e dytë që do të ishte nga 0 në 100 dhe 100 deri në 150 raste. Të 17 raste të dyshuara deri më tani në Shqipëri kanë rezultuar negative. Mira, qytetarë me simptoma të ngjashme me ato të koronavirusit kanë telefonuar urgjencën mjekësore orët e fundit, por fatmirësisht të gjithë kanë patur vetëm shqetësime nga virozët e stinës. Edhe 4 raste të dyshuara rezultuan sërish negative. 1300 telefonata janë regjistruar 24 orët e fundit në urgjencën kombëtare, ku qytetarët e shqetësuar kanë kërkuar ndihmë në 127-s, pasi kanë patur simptoma të ngjashme me ato që shfaqen nga koronavirusi. Por pas konsultimeve me mjekët, vetëm 4 raste u dërguan për analizat të specializuara në laborator, ku rezultuan që të gjitha negative. Gjatë ditës së djeshme janë testuar 4 raste në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, të cilët kanë rezultuar negativ me COVID-19. 8 raste kanë pasur histori udhëtimi me Kinën dhe 9 raste kanë histori udhëtimi me Italinë. Në total 17 raste, të cilët të gjithë kanë rezultuar negativ për COVID. Fluksi tashmë ka arritur në rreth 1200-1300 telefonata në ditë, nga një parashikim që mund të mbajë deri në 5500 telefonata në lidhje me kapacitetin total të qendrës së emergjencës kombëtare. Ekspertët e shëndetësisë bëjnë apel për vetë karantinim në momentin e shfaqjes së simptomave dyshuese apo shenjave klinike. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rekomandon për udhëtarët që kanë udhëtuar nga rajonet e prekura me transmetim endemik ose jo dhe që kanë patur kontakte me persona të smur apo të dyshuar me COVID, të vetë karantinohen për një periudhë 14 ditore. Nga kontrolli i autoriteteve, vetëm të mërkurën 3500 udhëtarë, të cilët kishin histori udhëtimi me vendet e prekura, u kontrolluan në aeroportin ndërkombëtar në Tereza.
Greqia raportoi sot rastin e tretë me koronavirus, pas identifikimit të gruas në Selani ka rezultuar i prekur edhe djali saj 9-vjeçar, ndërsa personi tretë është konfirmuar në Athinë. Ndërkohë në Itali numri i viktimave ka shkuar në 14. Ka shkuar në 3 numri të infektuarve me koronavirus në Greqi. Bëhet fjalë për djalin e 38-vjeçares në Selanik, e cila kishte udhëtuar pak ditë më parë në Itali. Fëmia i saj 9-vjeçar ka qenë në shkollë të hënën dhe të martën këtë javë para se të izolohej. Por një gjë e tillë ka shtuar dyshimet se mund të ketë të tjerë persona të prekur, duke detyruar autoritetet të mbyllin shkollat për 14 ditë në qytetin e Selanikut. Nëna dhe djali i prekur me koronavirus ndërkohë janë në karantinë dhe gjendja e tyre është e qëndrueshme. Rasti i tretë identifikuar është konfirmuar në Athinë. Bëhet fjalë për një vajzë të re e cila po ashtu kishte udhëtuar më herët në Itali. Ministri i Shëndetësisë, Vasilis Kikilias, në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp, njoftoi anullimin e karnavaleve në të gjithë Greqinë. Bazuar në rekomandimet e Komisionit për reagimin e urgjencës publike dhe në kontekstin e mbrojtjes së përgjithshme të qytetarëve, ne vendosim të anullojmë festimet e karnavaleve në të gjithë Greqinë, sikur se kanë bërë edhe vendet e tjera evropiane në një situatë të tillë emergjence. Italia ka raportuar këtë të njëjtë 14 të vdekur nga koronavirusi. Lajmin e ka bërë të ditur kreu i mbrojtjes civile, Angelo Borelli. Bazuar në monitorimin e situatës në lidhje me koronavirusin në territorin ton, fatkesisht kemi 14 viktima. 528 njerëz aktualisht janë të infektuar në 11 rajone. Vetëm 305 raste të konfirmuara me koronavirus janë në Lombardi. Janë 158 pacientë të shtruar në spital, 37 prej të cilve janë në kujdesin intensiv të mjekëve. Një ditë më parë, autoritetet në Maqedoninë e Veriut konfirmuan rastin e parë me koronavirus. Ministri i Shëndetësisë, Zvenko Filipçe, tha për mediat se pacientja e infektuar është në gjendje të mirë dhe në mbikëqyrjen e mjekëve. 9 persona, përfshirë edhe një shofer, janë nënshtruar analizave për të përcaktuar nëse janë apo jo të infektuar. Qeveria në vendin Qin ka marrë masat sidomos në shkolla për të parandaluar përhapjen e virusit. Në Kosovë, Serbi dhe Maltëzi, përgjigjet për rastet e raportuara si të dyshuara me koronavirus kanë dalë negative. Vendet fqinje ndërkohë kanë shtuar kontrole në pikat kufitare dhe kontroll të rrept ndaj avionëve që mbërrin nga Italia drejt Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Edhe disa vende të tjera, si Norvegjia, Danimarka dhe Estonia kanë raportuar rastet e para dhe të prekurit janë kryesisht persona që kanë udhëtuar më herët në Kinë, ndërsa Arabia Saudite ndaloi udhëtimin e besimtarve në vendet e shenjta të haxhit, si mas paraprake për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Ekipet mjekësore në porte po kontrollojnë të gjithë pasagerët që mbrin me tragete nga Italia, por deri më tani nuk ka patur asnjë rast të dyshuar me koronavirus. Masat shtuara ka edhe në Qafthan, në pikën doganore me Maqedoninë e Veriut. Ndërsa numri të prekurve me koronavirus në vendet fqinje vijon të rritet, autoritetet po shtojnë masat në porte dhe pikat kufitare. Mëngjesin e kësaj të enteje, mbërritën në portin e Vlorës nga tragedia i linjës me Brindizin 118 pasager, të cilët ju nënshtruan kontrolleve të imtësishme me termometer lazer. Një pasager tregon se situata në shtetin fqinj është tensionuar akoma më shumë pas shtimit të rasteve me koronavirus. Për te asaj që mund tjetë rëndë dhe vështirë situata, tensioni është shumë i lartë, preokupim të këmjesë dhe thjeshtë. Mes pasagerve ka patur edhe italian të cilët thanë se ndjen të qetë dhe se po zbatojnë masat e rekomanduara nga autoritetet. Situatën në Itali ju e dini, nuk kemi frikë, jemi të qetë momentalisht, ju nënshtruam kontrolleve si këtu ashtu dhe në Itali, nuk patëm probleme. Deri më tani autoritetet në portin e Vlorës kanë trefishuar kontrollet, ndërsa nuk kanë evidentuar asnjë rast të dyshuar. Kontrollet të shumta po zhvillohen edhe në pikën doganore të Qafthanës. Pas rastit me koronavirus të konstatuar në Maqedoninë e Veriut, autoritetet po skanojnë të gjithë personat që hyjnë nga kjo pikë kufitare. Nga dita e sotme, për shkak të zbulimit të një rasti me koronavirus në Shkup, janë shtuar masat dhe ne tani po kontrollojmë dhe pasagerët ose kalimtarët që vinë nga Maqedonia. Masat të shumta sigurie janë marrë edhe në pikat e tjera doganore të Juglindjes.
Shoferët do të përballen me masa edhe më të ashpra nëse shkelin rregullat e qarkullimit. Ndryshimet e fundit në kodin rrugor parashikojnë arritjen disa fishti gjobave dhe heqje së patentave për përdorimin e alkoolit, celularve, rripin e sigurimit, si dhe parakalimet e gabuara. Të gjithë drejtuesit e automjeteve që ndalohen në gjendje të dehur rrezikojnë gjob deri në 40.000 lekë të rinj, si edhe heqje të patentës deri në 2 vjet. Ndërsa gjobat për përdorimin e celularit në timon rriten nga 1.500 lekë që ishte në 15.000 lekë, ose 10 herë më shumë. Por kur shkelja përsëritet 3 herë brenda vitit, vlera e gjobës dyfishohet, që do të thotë se arrin deri në 30.000 lekë. Këto janë disa nga propozimet kryesore që u prezantuan sot nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu në kuadër të ndryshimeve të kodit rrugor. Rritet masa administrative pra për parakalimin e gabuar. Ne propozojmë që të bëhet gjoba nga 5 deri në 10.000 lekë. Përparësia gjoba të kaloj dhe të bëhet nga 5 deri në 8.000 lekë. Për sa i përket sjelljes agresive në rrugë, nuk ruan distancën e sigurisë në mjet përpara tij. Nga 10.000 në 20.000 lekë dhe heqjen e 5 pikve. Në qoftë se konstatohet duke pra thjesht duke mbajtur telefonin të jetë me një mas gjobe 5.000 lekë, në qoftë se drejton mjetin duke përdorur telefonin, pra duke komunikuar, mas e gjobës të jetë 10.000 lekë, dhe në qoftë se është duke shkruar mesazhe, pa tjetër që duhet të marri masën e gjobës në 15.000 lekë. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj u shpreh optimist duke thënë se gjatë dekadës së fundit Shqipëria ka arritur të ulë vdekjet nga aksidentet rrugore me 40%. Në vitin 2019 Shqipëria regjistroi 227 të vrarë në aksidente nga 378 që numëronte në vitin 2009, pra 10 vjet më parë, duke shënuar një ulje prej 40%, pra një ulje dy herë më të lartë sa ulja e shënuar në Bashkimin Evropian. E pranishme në këtë aktivitet ishte edhe Ministria e Infrastrukturës Belinda Balluku, e cila deklaroi se masat e pasagjerve në transportin rrugor duhet të vinë në nivelin e atij ajror. Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkoi sot nga detyra prokurorin Besnik Cani. Ky vendim erdhi pasi prokurori ka bërë deklarim të pasaktë të pasurisë së tij. Pas verifikimeve të kryera, Komisioneri Publik deklaroi se Besnik Cani nuk i justifikon të ardhurat për zotrimin e një trualli në zonën e Paskuqanit. Një tjetër mungesë e burimit financiar ka të bëjë me autoveturën dhe garazhin, të cilat janë në pronësi të prokurorit. Ndërkohë, me shkarkimin e Besnik Canit nga detyra, Këshilli i Lartë i Prokurorisë mbetet me 10 anëtarë. Tre kandidatë për gjykatën e lartë kanë shpalosur sot platformat e tyre. Ata janë përgjigjur pyetjeve për mënyrën e organizimit të punës në institucionin që përballet me një volum të jashtëzakonshëm dosjesh të mbartura. Këshilli i Lartë Gjyqësor intervistoi këtë të njëjtë tre kandidatët në kuadër të procesit të përzgjedhjes së tyre për gjykatën e lartë. Pasi kaluan të gjitha filtrat, kandidatët Sokol Sadushaj, Ervin Pupe dhe Ilir Panda u morën në pyetje nga Këshilli. Sokol Sadushi theksoi domosdoshmërinë e hartimit të një strategjie për të përballuar numrin e madh të dosjeve të mbartura. Një situatë shumë problematike për sa i përket çështjeve të shumta që ka ky gjykat, një numër astronomik i çështjeve që është në fakt i përballueshëm në momentin e parë, duke filluar nga njësia e shërbimit ligjor. Kjo është një strukturë e re ngritur pranë gjykatës së lartë, e cila nëse do të reformatohet në kuptim jo të ndryshimit të ligjit, por të shtimit të numrit, apo do të ndihmohet me struktura të tjera administrative brenda asaj gjykate, të lehtësojnë punën e njësisë shërbimi ligjor, unë mendoj që është një hap i mirë për të menduar për drejtësisë. Edhe Ilir Panda ngriti shqetësimin e mbi ngarkesës së dosjeve me të cilën përballet gjykata e lartë. Ajo problematikë e cila haset si në trajtesa profesionale, ashtu dhe në bisedat e lira midis të gjithë juristëve që pak a shumë kanë të bëjnë me kushtorin, që është problemi i sasisë madhe të çështjeve të mbledhur në gjykatën e lartë. Mendoj se me profesionalizëm, me organizim dhe me intensitet, të pak të puna duhet fillojë. Rrugët se si do të mbrihet në evadimin e gjitha këtyre çështjeve mund të jenë të ndryshme, mendimet mund të jenë të ndryshme. Ndërkohë, kandidati tjetër, Ervin Pupe, u ndal te rënja e besimit të publikut ndaj institucioneve të drejtësisë. Besimi i publikut ishte ulur ndjeshëm ndaj gjykatës së lartë. Gjykatës përgjithësi, gjithë sistemi gjyqësor përgjithësi, po edhe gjykatës së lartë, absolutisht. Kjo parasysh se
është fakt apo që sistemi gjyqësor kishte prodhuar ndërkohë apo vendime të cilat ishin kontradiktore, vendime të cilat ishin haptas abuziv, vendime të cilat kishin cilësi të dobët arsyetimi. Gjitha këto sollën në farë mënyrë që edhe perceptimi i publikut për sistemin gjyqësor të ishte i dobët. Këshilli i lartë gjyqësor pas intervistimit të gjithë kandidatëve do të dërgojë emrat në presidencë. Aleatët e Partisë Demokratike i përgjigjen pozitivisht thirrjes së presidentit për të protestuar në 2 mars. Sipas Agron Dukës dhe Nart Ndokës, alarmi ngritur nga Ilir Meta për kapin e shtetit meriton vëmendjen e çdo qytetari. Liderët e partive opozitare do të jenë në shesh ditën e hënë për të protestuar në krah të presidentit të Republikës Ilir Meta kundër qeverisë. Kryetari i Partisë Agrare Agron Duka e kryedemokristiani Nart Ndoka theksojnë se kauza e presidentit është e drejtë, pasi qeveria ka kapur tashmë çdo pushtet. Duhem rradh pasi qytetar shqiptar, por duke qenë edhe, domethënë, kryetari një partie, pjesë e opozitës shqiptare, natyrisht do i bëj thirrje dhe simpatizantët e Partisë Agrare Mbretëriste që të jenë prezente aty. Arsyeja është shkelja e kushtetutës, përqendrimi i pushtetit në një krah. Ne kemi vlerësuar në mënyrë maksimale thirrjen e presidentit të Republikës, për faktin se gjykojmë se më të vërtetë jemi në një emergjencë politike, mund të themë institucionale, kur pushteti, apo më mirë një sekt, si se është rilindja e pushtetit e ka kapur komplet shtetin, është një grup shtetit ekzemplar. Nga ana tjetër, vetë kreu i shtetit ka zhvilluar takime me ambasadorët e Spanjës e Holandës për të informuar për shqetësimet e tij e manifestimin e 2 marsit. Forca e ligjit skanon pasurinë Arben Frokut, i cili është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj. Vllai i ish-deputetit Kristian Demokrat Mark Froku i është kërkuar të justifikojë të gjitha pasuritë. Ndërkohë formulari është dërguar edhe dy personazheve të tjerë. Arben Froku i dënuar për vrasje, Jasin Kala i njohur me mbiemrin Avdyli i dënuar gjithashtu për vrasje dhe Durim Keçi i dënuar për trafik droge, janë tre personazhet e radhës të vënë shënjestër nga operacioni Forca e Ligjit. Ata kanë 48 orë kohë në dispozicion për të deklaruar pasurinë e tyre dhe më tej procedurat i kalojnë SPAK për hetimet më tejshme. Arben Froku, vllai i ish-deputetit Mark Froku, aktualisht ndodhet në Burg në Holandë. Ai është dënuar nga gjykata e apelit me burgim të përjetshëm për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj në shkurt të vitit 2013 në Tiranë. Holanda e ka refuzuar ekstradimin e tij në Shqipëri pasi Froku pretendon se në procesin gjyqësor kundër tij është përfshirë edhe politika. Ai mori fillimisht pafajësi për vrasjen e Dritan Lamajt në gjykatën e shkallës së parë për krime të rënda, por teksa vendimi u apelua nga prokuroria, Froku u largua nga Shqipëria nëpërmjet Malit të Zi. Pas aratisjes, apeli i krimeve të rënda e dënoi Arben Frokun me burgim të përjetshëm. Ndërsa Jasin Avdyli me pseudonimin Cina është pjesë e grupit të arrestuarve në kuadër të operacionit Volvo 4. Emri i tij doli edhe në përgjimet për blerje votash ku u përfshi edhe emri i ish kryebashkiakut të Durrësit, Vangjush Dako. Ndërsa Durim Keçi u ndalua më 11 tetor të 2017-s në Durrës me qëllim ekstradimin drejt Italisë, por u bë i njohur edhe në debatet mes politikanëve. Krye opozitari Lulzim Basha në atë kohë tregoi fotot e tij me deputet socialist, duke akuzuar se majoranca mbante afër kriminalët, ndërsa kryeministri Rama publikoi fotot të Durim Keçit që shfaqej në çadrën e protestës së demokratëve. Shqipëria u përfshi nga rreshjet e shiut dhe të dëborës, ndërsa temperaturat pësuan ulje të ndjeshme sidomos në zonat malore. Në portin e Durrësit dhe të Vlorës, stuhia detare krijoi incidente me tragjedet, të cilat u përplasën me njëri tjetrin nga era e fortë. Tre tragjede në portin e Durrësit u përfshin mbrëmjen e së mërkurës në një incident si pasojë erës së fortë në detë. Gjatë manurave për të dalë nga porti, tragjeti Claudia, pasi tërhoqi spirancën, u shtyn nga era e fortë duke u përplasur lehtë me tragjetin e barit dhe atë af Marina. Ishte ndërhyrja në kohë e dy rimorkiatorëve ajo që shmangu për shkallëzimin e përplasjes mes tre tragjeteve. Si pasojë erës së fortë dhe motit me shi, autoritetet portuale urdhëruan gjithashtu dhe shtyrjen e lundrimit për dy tragjedet e linjës Durrës-Bari. Ata u nisën mëngjesin e sotëm rreth orës 7:30. Situatë e vështirë u paraqiti edhe në portin e Vlorës. Stuhia bëri që kapiteneria e portit të pezullojë daljen e detë të peshkarexhave. Ndërkohë në zonat malore të vendit si në Kukës, Bulqiz, Dibër dhe Korçë ka patur rreshje dëbore. Deri në këto momente, akset nacionale të këtyre vendeve janë të kalueshme, ndërsa nuk raportohet për probleme.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bëjnë apel Kosovës të heqë taksën ndaj produkteve serbe. Gjatë takimit me presidentin Thaçi në Washington, sekretari i shtetit Mike Pompeo tha se ky është një moment jetik që duhet shfrytëzuar për të hapur rrugë rinisjes së dialogut. Ndërsa zgjedhjet e parakoshme po afrojnë, Zoran Zaev nënshkroi sot një marrëveshje të rëndësishme me Lëvizjen Besa. Ish kryeministri i Maqedonisë Veriut u shpreh bindur në fitore, ndërsa paralajmëroi forcat e tjera politike se pas zgjedhjeve nuk do të lejojë kërcënime dhe shantazhe. Kryetari i Partisë Social-Demokrate LSDM, njëherësh ish kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, ka nënshkruar në Shkup marrëveshjen për koalicionin parazgjedhor me Partinë e Parë Shqiptare. Lëvizja Besa e Bilal Kasami do të garojë në zgjedhjet e 12 prillit në krah të Zoran Zaev. Sot është një ditë e rëndësishme dhe historike për gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut dhe vendin tonë. Për herë të parë Në historinë tonë, shqiptarët ndërtojnë një partneritet të vërtet me partinë drejtuese, dhe atë si partner të plot dhe të barabart për të vendosur së bashku për të ardhmen e vendit tonë. Nga ana tjetër, kreu i LSDM Zoran Zaev deklaroi se koncepti një shoqëri për të gjithë po imponon stereotipet. Ky është moment i ri historik për demokracinë dhe pluralizmin. LSDM-ja sot shpall koalicion parazgjedhor me Lëvizjen Besa. Me këtë akt, karakterin multietnik të Maqedonisë së Veriut e shndërrojmë në program të përbashkët. Ndërtojmë një shtet që ka shanse për të gjithë, edhe për Maqedoninë, edhe për shqiptarët, boshnjakët, serbët, vlehët dhe të tjerët. Ne jemi fituesit e sigurt të 12 prillit dhe kjo është e qartë. Që sot është e qartë se ky koalicion më 12 prill do të fitojë shumicën për formimin e qeverisë. Zaev dha një mesazh edhe për partitë të tjera shqiptare. Sa u përket partive të tjera shqiptare dhe koalicioneve, duhet të bëjmë me dije se pas këtyre zgjedhjeve nuk do të lejojmë kërcënime dhe shantazhe dhe nuk do të pranojmë bisedime dhe negociata jo parimore. Ata që do të duan të na bashkohen, do të duhet të pranojnë parimet tona dhe vlerat tona për pjesëmarrje në koalicionin qeverisës. Ky është koalicioni i dytë parazgjedhor i formuar për zgjedhjet e parakoshme të mesit të muajit prill. Më herët dy partitë tjera, Alianca për Shqiptarët e Ziadin Selës e Alternativa e Afrim Gashit bashkuan forcat. Mendu Thaçi nga Partia Demokratike Shqiptare nuk u shprehur ende, ndërsa BDI Ali Ahmeti sipas gjasave do të pres fituesin e zgjedhjeve për t'u bashkuar në një koalicion pas zgjedhor e për të garantuar bashkëqeverisjen. Veprat e autorëve të ndaluar gjatë diktaturës komuniste janë bërë bashkë në një ekspozitë veçantë. Studiuesit tregojnë se sa i egër ishte regjimi në censurën ndaj krimtarisë letrare që binte ndesh me ideologjinë komuniste. Ky është vendimi i parë i dhënë nga Gjykata Popullore e Tiranës për heqjen dhe bllokimin e librave të Gjergj Fishtës, Midat Frashërit, Ernest Koliqit dhe shumë autorëve të tjerë, të cilët shiheshin si kërcënim për regjimin komunist, dhënë në 27 mars të vitit 1948. Që pas këtij akti edhe shumë vendime të tjera do të censuronin vepra dhe autor të rëndësishëm. Studiosi dhe drejtori i bibliotekës kombëtare Piero Misha i quan absurde vendimet e dhëna gjatë regjimit komunist. Kemi dhe absurditetet të tilla që kemi veçuar veç, që më urdhri që të bëhet karton, do të shkret një libër i tërë, sepse aty është një fotografi e pikturë të famshme të Kolido Romenos, motra tone, vetëm se ajo ka një të ngjoks një kryq thuhet. Gjëja më interesante mbyllim prap është akti shpalljes pavarësisë. Edhe i ka shenjën e rezervuar me qënë se ka emrat që cinë regjimin që në papranushëm. Për cili ishte qëllimi i dalimit të librave? Konte kërkonte që të kishte një kontrol të të shkuarës dhe të tartë. Dhe gjithmonë e logik që ka çdo diktatur që mendon që duke manipuluar të shkuarën mundet të kontrolloj të tartëmen ose të soqmen dhe njënkosisht të logika izolimit. Studiuesja Floresha Dado tregon se deri në momentin që lexoi veprat e At Gjergj Fishtës, e njihte si një person të rrezikshëm dhe antikombëtar. Brezi ynë u rrit me idenë që Fishta është njëri i tmeshëm, që lauta e martësit është një vepër antikombëtare, një tmerr i vërtet. Unë kur e kam lexuar jam shtangur, thashë ishte mundur ose ndoshta unë sa arrit kuptoj, si ishte mundur që po ju them një emër të njohur që s'ka asnjë problem sot dhe që është një ikone letërsisë shqiptare. Të gjithë dokumentet dhe veprat janë ekspozuar në Bibliotekën Kombëtare për të dhënë një tjetër pasqyrë të regjimit të egër. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Bashkë jemi përfunduar këtu. Mirupafshim.